Është përkujtuar sot demonstrata e heshtër e 14 janarit e vitit 1990, ditë në cilën banorët e Shkodrës u mblodhën në qendër të qytetit në përpjekje për të rrëzuar busin e Stalinit, që ishte vendosur në këtë shesh. Me fol për këtë datë, don orë tanë, në senat të folë, sepse Shkodra i kërë detyra dhe veta mas miri. Bani demonstratën e parë, bani 16 qershorin, bani hapjen e kishave xhamive, bani 13 dhjetorin rrëzimin e bustit të Enverit, bani 2 prilin dhe i kryvi tana detyrat mas mirit për tanë popullin shqiptar. Kjo është një ditë e veçantë sepse për herë të parë mas 45 vjetëve një regjimi super tram komunist, disa njerëz të caktuar patën guximin që dolën këtë shesh dhe i vane një koncept krejt tjetër e kthyen mbrapsht historinë e komunizmit. Edhe pse kanë kaluar 36 vite, sërish situata nuk është e mirë në Shqipëri, thonë protagonistët e atyre ditëve. Kishte mundësi çdo qeveri si vaken për t'i vënë vijat e për t'u ndërtuar tamam si ndërtohet, jo për t'ime prish sot. Por a është arritur? Është shumë e vështirë mu arrit me popullin shqiptar. Është popull shumë i mirë, por kërët e gjatë e ka shumë keqe. Shkodra që gjithmonë e djathë, thu halë trakti parë. Këtu bë demonstrata parë, por edhe u shkenjëm, sepse ardhen do që nuk ishin antikomunista, ishin komunista të këthëm demokrat. Kështu që as edhe një herë ata se kanë përkujtu këtë do të mardhë. Pajtë merë i vitit 19 ashtë edhe sot. Pa mjenë kësë prej gja, atëherë jena kanë djemëtëri, e sot jena plakë dytërimisht, jena kanë me plakë dzëtë, sot jena me plakë bardhë, se lemen komunizëm e padesim komunizëm. Katovica ka pas rolin e vetë në Shqipëri, si në gjithë lindin, por këtu Xhuni Roj ma thellë, një parti antikomuniste, Partia Demokratike, është e vetmja që ka mjetu në partitë e tjera të Europës së Nord. Pra, kjo ka zënë sepse a nivel demokratik kemi ne edhe sot. Demonstrata 14 janarit 1990, njëtësja e parë lëvizje antikomuniste që i para periudhën ndryshimeve të mëdha që erdhën një vit më vonë. Nga protesta u arrestuan 10 qytetarë shkodran dhe u dënuan nga sistemi komunist.